Alianca Kuqezi akuzon qeverinë shqiptare se ka cënuar integritetin territorial të Shqipërisë me marrëveshjet që po negocion me qeverinë greke. Përfaqësuesi i Aleancës Kuqezi Augen Xhaferaj njoftoi opinionin publik se paraditën e së shtunës, disa organizata që synojnë destabilizimin e jugut të vendit dhe përfaqësues të partisë së ekstremit të djathtë grek Agimi Art do të organizojnë një tubim në Grykën e Kylcyrës me rastin e përvjetorit të çlirimit të Greqisë, pranë vendit ku gjendet dhe varreza e ushtarëve grek në territorin shqiptar. Sipas AK-s, ata do të pretendojnë se Kylcyra dhe Përmeti janë djepi vorë e pirit. Zoti Xhaferaj u shpreh se duhet urgjentisht të zbatohet parimi i reciprocitetit në kufirin shqiptaro-grek. Aleanca Kuqezi kërkon urgjentisht respektimin e parimit të reciprocitetit në kufirin Shqipëri-Greqi për neonazistët grek dhe çdo përfaqësues politik që nxit urrëtin dhe konflikte etnike, derisa Greqia të lejojë shtetas si shqiptar me vetlindje në çamëri. Nëse autoritetet shqiptare nuk i ndalin në kufi neonazistët grek, atëherë ata do të dalin nga kufiri Kuqezi. Aleanca Kuqezi shkon më tej kur pretendon se kryeministri i vendit Zoti Sali Berisha po bën marrëveshje të fshehta që cënojnë integritetin territorial të Shqipërisë me homologun grek Antoni Samaras. Qeveria shqiptare dhe Ministria e Jashtme me marrëveshje me qeverinë greke po cënojnë çdo ditë rënd integritetin territorial të Shqipërisë. Tashmë, këto nuk mund të quhen incidente diplomatike, por skandale politike të shkaktuara nga marrëveshjet e shtetasit Berisha me kryeministrin Samaras. Aktivistët e Aleancës Kuqezi do të mblidhen paraditën e së shtunës në Kylcyrë duke organizuar një anti-miting si përgjigje ndaj tubimit të disa organizatave greke në jug të vendit.